Artilleria serbe ka bombarduar gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme dhe në orët e para të ditës së sotme në drejtim të fshatrave kufitare shqiptare në rrethin e Hasit. Rreth orës 21 në fshatin Vlahen kanë rënë 3 predha të artillerisë serbe, ndërsa rreth një gjysmore më vonë, 5 predha kanë rënë disa qindra metra në thellësi të territorit shqiptar në afërsi të Pokti fshati. Bombardime ka patur edhe në fshatra të tjerë të këtij rrethi. Kështu shpërthime të fuqishme janë dëgjuar në orët e para të ditës së sotme në fshatrat Dobrun dhe Cahan. Forcat ushtarake policore serbe kanë filluar në orët e para të ditës së sotme bombardime edhe kundër fshatrave kufitare në Tropoj. Më të fuqishme kanë qenë bombardimet në fshatin Zogaj, i cili edhe mbrëm ka qenë në shënjestër të artilerisë serbe. Mbrëm atje kanë rënë 3 predha serbe. Sipas të dhënave nuk ka dëmtime në radhët e popullsisë dhe forcave kufitare shqiptare, por këto të fundit nuk janë kundërpërgjigjur pasi të shtënat vijnë nga thellësia e territorit jugosllav.